Në Roma Shikus ndëruar, jeni me edicionin sportiv Arena. Derbi më i madh vendor në futbollin tonë është ai mes Dritës dhe Gjilanit që zhvillohet të dielën në stadiumin e qytetit në Gjilan. Lufta nuk do të zhvillohet vetëm në fush, por edhe në tribuna mes dy tifozërive, intelektuale dhe skifterat, të cilët kanë nisur përgatitjet prej disa ditësh. Për këtë në studio kemi ftuar përfaqësues të dy tifozërive. Adelin Sulejmani, antare kryesisë intelektuale dhe zyrtare për media. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se gjej. Dhe Nderim Isufi, themelues i grupit Skifterat dhe antare kryesisë tanëshme. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, dhe kënaqësi është ime që jam pjesë e juve edhe kësaj studio. Faleminderit. Atëherë do të fillojmë me Adelinën, me qenë se intelektualet edhe janë vendas edhe kanë përparësi femrat. A jeni bërë gati, Adelin? Nuk po mendoj, është një farë shprehje anglisht që I ready edhe we were born ready, kështu që na gjithmonë jena gati dhe gjithmonë jena me dritën. Nuk është diçka jashtëzakonshme që na e bojna për derbi, është diçka që e bojna çdo herë kur kaloj drita, kështu që jemi super gati. Do të thotë sipas jush ndjeje, nuk është ndeshje veçantë. Është ndeshje zakonshme. Është një ndeshje e veçantë i përket futbollit të Kosovës, po për neve drita pa marë parasysh në cilën kategori është dhe me cilin ekip lunë është drita jonë dhe na ima të. E nga ti skifterat? Skifterat si gjithë mundë, më thonë sporë dhe njerë ju falim dërëj për fitesën, që mos na i kjo pa ju përshëndetë dhe jeni në ndërmi e ljumët e vetë me që na keni fitu dhe i keni dhomë një rëndësi i pak dhe qanë si do mos tifozë dhe jo ljumëve, po në kitë rasë për tifozë e kemë fjallën. Skifteria si zakonisht përgatitet gjithmonë, çdo ndeshje por ta është e njëjtë, po unë nuk do ta mshih fjat bujën atë që flitet për ne, jo vetëm të ruaj shqiptarët, por edhe mediat e huaja ndërkombëtare deri në azinë e largët flitet për këtë derbi, edhe atë nuk mundet me thënë që është diçka e veçantë dhe jashtëzakonshme. Ky derbi Gjiloni dhe e drita nga Gjiloni është një derbi që duhet të folet shumë dhe shtetet e tjera harxhojnë milionat për me kriju një gjë të tillë, ne e kemi kriju, po duhet me ditë me majt, me rujt edhe për të ardhmen që ndër gjenerata të tjera për me lënë këtë derbi. Rivalja e klubit Drita tha që është ndeshje e njëjtë sikur ndeshje tjera, po me ndeshje tjera i ka nga 20-30 vjet nëpër tribunat, kurse me ndeshjen ndaj Gjilanit i ka dikon 7-8 mijë shikues mbrapa ose përpara ku gjendet ajo, kështu që nuk guxojmë me thonë që është një ndeshje normale si ndeshje tjera, se është gjina për hir tifoza që na presin Gjilana dhe që na shikojnë këto që me jahup namin këtij derbi, domethënë për mua shumë rëndësi ky derbi dhe shumë i veçantë. Është e vërtetë kjo që thotë njeriu? Unë nëse thash diçka, unë thash nuk ka nevojë më përsëri dikush e di shumë mirë çka do të thotë unë. Edhe nëse është mendimi jam, është mendimi jam, nuk ka dikush tjetër me tregu çave në jone. Po jo, se është mendimin tonë, nuk vonë se i jahu mundin aty në tifozave tu që i ki, që kanë autorizuar me orë këto. Se i ki edhe 7000 shikues, po s'ta ndanësh ty që të bocjellën. O zhina prej ty në jahu po na po kupton pa arsye po. Po përgjithësi dhe më zgjedhën prej ty. Përgjithësia le të jetë pra e ju ti edhe aty në që kanë deleguar. Nivelin e amrit që mbaj të intelektualëve nëse duhet të thon diçka. Veçuar intelektual, jo intelektual, jeni veçuar intelektual. Nëse ka mundësi më ndëgju. Po, po, veçur nësë është për juve. Edhe e kuptoj që për juve është shumë e rëndësishme, se në është taj vetë mija gjojë mirë që mundet me konë në KF Gjilani, mundet me konë derbi me dritë. Êshtë fa që na kene neve rival. E njëjtë, kene një rival? Edhe e njëjtë është. Si Gjiloni, si drita nga Gjiloni, si Gjil me Gjiloni në është njëjtë. Ju jeni drita e Gjilonit. Për ju. Ju jeni drita e Gjilon, për gjithë. Po, unë flasë për veti. Jo, për gjithë opinionin kosovar, ndërkomtar, vendor, botëror, kur së Gjilon i dritës, po drita është e Gjilonit. Ju gjithë mund jeni nërë neve. Luja të të zhvillohet. Gjitha aspekt. Me gjitha të dy skuadrat në qytetit. Janë qytetit Gjilonit. Edhe drita është e Gjilonit. A për kuptan? Edhe Gjiloni është i Gjilonit. Se kur interi kurs mund të më koni Milanës. Se kur Milano kurs mund të më koni interi. Luja të zhvillot në stadiumin se jam i Osmani Bezi. Luja edhe këtu një kritike, një kritike keni ju si medium që ju kanë, nëse ju kanë lënë desinformatë se stadiumi ende mon emër në qytetit, stadiumi qytetit. Stadiumi nuk ka emër. Zyrtarisht është stadiumi qytetit. Po kronika ajo stadiumi Agim Ramadani. Po është një propozim, s'kemi dashur në subjektive qesë me figurat klubit futbol dhe Gjilanit, po pikrish ndoshtë është ideja imja, sidomos ideja imja që në kodrë kësa ideja së mjallon emrin e një kërë herojit komtar, si që është Agim Ramadani, se në stadion bon parakalimet u shtarake, bon koncerte ndryshme, bon manifestime ndryshme. Me gjithatë, mi Osmani Bezi është një figurë më dhe për dritën. Po jo se në qytetit i Gjilanit dalon për qytetit tjera, është diçka e rast specifik, nuk është si kërë qytetit tjera. Në qytetit në Gjilanit e egzistun dy grupe tifozve, dy grupe matë rëzikshet, matë organizumet në Balkan.
apo kupton edhe atëherë nuk mundem në mënyrë subjektive me pagzuën emër stadiumit në emër stadiumit drita ka propozimin e vet drita ka propozimin e vet atëherë janë organe të tjera që vendosin na kemi bllokuar se ka qenë shumë hatër para 5-6 vite në kuvendin komunal mu vendosën kë emër tyni çish ka qenë shumë kurna çish ka qenë kur çish kush po mendoj çish ka qenë ne propozim ka qenë në kuvendin komunal por Selemi Osmani nuk kem kundër figurës Selemi Osmanit respekt ka vënë për futbollin kosovar po për hir respektimit edhe ndërshmërisë edhe të grupës tjetër tifozëve dhe klubit tjetër tifozëve nuk ai stadiumi nuk guxon të mbrojë. Megjithatë, një stadium i ri mund të rregullohet, stadiumi i ri mund të rregullohet në mërku do të shoh, po ai stadium nuk guxon më të shujtë në vesh në mërë Çelemi Osmanit apo Shukri Sulejmanit që e kemi edhe na e kemi, një njerëz që ka dhënë e ka shkrirë gjithë pasurinë familjare për këtë derbi na që flasim këtu. Kjo zonjush apo zonja që flet këtu për këtë derbi. Dhona që flas është merita të dy aktorëve që i përmend. Njëri nuk është në jetë. Dhe tjetër është një jetë. Pesoj që për këta janë të njoftuar opinioni i sportit. Po na është mimja për kujtu gjenerata, pëse fëmijë, vajza jemi ka 7 vjetë, nuk e një Shukri Sulejmani dhe Selemi. Unë e një personalisht, këmë punu dhe këmë bashkëpunu me ta dhe këmë respekt për ta. Na imi këtu për njoftuar opinionin. Këtu e për cilën edhe fëmija 7 vjetë këtë emision. Ata fëmi 7 vjetë nuk e din se kush e ka themelu Dritën, kush e ka themelu Gjilanin. Por hirtë atyre fëmijëve, se Gjilan është krijuar një mentalitet sportiv dhe një kulturë sportive. Ne do ta nejmë këtu për me njoftu opinionin, jo ti më njoftu mu, s'on e di, aso në tyje, nëse ti din, thuaj, zati shka më njoftu. Unës kom nevojë për përgjësit njohim. Emri stadiumit në betët vetëm propozim dhe emri zyrtarisht. Propozimi dy skuadra, emri zyrtarisht është bazën qëtë stadiumit qytetit, po një përmisimi kronikës atë që nuk bëzën qëtë. Do të kalujmë në takimin e së djeles, ku që do të afitoj të djele në tribuna sfidën, jo në fuqë, sëse në fuqë do të luajnë lojtarët, në tribuna do të jenë jo. Organizohemi për lojt kër i ka klubi edhe festa veç më ka fillu nuk eksiston ndo një rrug e qytetit flas branda qytetit e cila nuk e ka një slogan ose një flamor ose një mbishkrim të dritës pasi që në ato shtëpi dhe në ato rrugë qytetit është bërë bardhe kaltërt këtë edhe mund të shihni ndoshta edhe në fanpage-in ton ose nëse vini në Gjilan. Kështu që atmosfera e derbit ka fillu edhe është një diçka shumë e këndshme që ndodhë dhe japë një emocion ndryshe qytetit. Qytetit tashmë është bardhe kaltërt edhe intelektualet e kanë fillu festën. Për njëve, luja nuk zgjatë vetëm 90 minuta, ajo fillon shumë a herët dhe për më të ndonë shumë a vonë, edhe pëse ndoshta nuk e shojmë lojë. Edhe pëse ndoshta nuk e shojmë lojën, qytetit është bërë bardhe kaltërt? Po qërë, qyteti nuk është një mahal, një shtëpi e vogël që duke të veshashtu. Qëfar po bojnë skifterat në këtë rast? Janë gullu në shtëpi? Jo, skifterat edhe për mes portalev ndryshme, qofë sportive, qofë të tjera dhe mediume ndryshme, do më thonë të regojnë që dhe skifterat e kanë një mobilizim, dhe skifterat janë bushën. Qëfar një duke borit? Skifterat të si gjithmonë do më thonë nuk mëngojnë koreografi ndryshme, spektakle ndryshme, organizime ndryshme që është mirë për hirtë, respekti t'yne, për hirtë aty në djemve që janë atje të punuat, t'i bajë transparente dhe t'i qesë publike, po që ditë shka do më thonë do t'alom i djelen. Edhe diçka për dërth informimit, do më thonë, ne jemi derbi, po u cekë edhe në kronikat, derbi madhë lokal në Kosovë. Ne jemi edhe derbi i parë në Ballkan. Ne jemi llogarisë derbi i parë i tretë në Ballkan për kësaj përket rivalitetit lokal. Pas atij po natën e kos në Greqi dhe zvezës së Partizanit në Serbi. Po nëse mund me përkohë banorë, Gjiloni ka diku 100.000 banorë. Dhe stadiumi i qytetit i ka është me kapacitet 10.000 banorë. Që bjen 10% e popullatës është në stadium. Po thjesht kapaciteti më i madh i stadiumit do të kishte edhe shikueshmëri hala më shumë. Por ajo çka është kryesore, atina i ka 3 milion banorë ofër, Beogradin mbi 1 milion banorë, nëse morëm me përqindje ne jemi derbi parë në Ballkan, jo vetëm të truje shqiptare. Kjo është dhe më thonë që do të me cekën edhe medjet edhe tjera të tjera dhe më thonë që na derbi Gjilani Drita është derbi ma i madhi në Ballkan. Jo vetëm truje shqiptare. Por organizim të shumë jeti tilë dhe ndeshën. Por pytje të tjera, besoj që i kje rrath punë të organizative. Sigurisht, Adelin, kush ka historimat malë, intelektualet apo skifterat, kur janë semeluar intelektualet? Unë ndoshta po t'ingoj shumë modeste, po për mu nuk është diçka interesante me full për këtë derbi, nuk është diçka interesante me full për këtë takim dhe shanti. Mendoj që si ke edhe kjo kronikë, egzistojnë edhe materialit tjera të cilat flasin për historinë e Dritës, për themelimin e saj, për intelektualet, është me të vërtet një ekipi cili ka një qukushmëri shumë të madhe, është 68 vjetë egziston si klub. Klub 68 vjetë, po si tifoz? Dhe pasaj si tifoza prej vitit 1999. Kështu që po mendoj që do të përsëritet diçka e jashtëzakonshme,
kur e thëmë e jashtëzakonshme dhe do të përsëritet, ndoshta nuk shkojnë mirë bashkë në një fjali, por të tilla janë spektaklet e tuna gjithmonë, janë të jashtëzakonshme. Dhe dielën, kushdo që është aty, besoj që do ta shekët. Historia e Skiftera dhe Ilanit. Historia e Skiftera shumë interesant, më lani një fjali për shtypje që tha jemi 99-ën si tifoz. Kështu që pas kanë dhëru sloganin se në për gjitha bordurat e ty në sholat e ty në kashtru jemi të themelun vitin 1998, po... Prapju përgëzaj, nuk është vëmë përmisue, ma mirë tasë se kura, po përton, kështu që bravi, jo lumë, do më thonë, sigurisht do shtë edhe ju pas në ndikue, që e pas në morë këtë vendim, se... Klubi futbolit Gjiloni është vazhdimësi e Servna Zvezës në Gjilan, që është e themelu në vitin 1945. Rrëth, sikur që është Budushnus një peqë e gëzën, besa që kjo Prishtina, sikur, na i kemi dhe Buzhurin Hembol ka qenë në Gjilan. Klubi Hembolit Buzhurin është klub shumë i sukseshëm, klubi basketit në Madrosti, a është të zhë, na me mshif në atë historia, aty ka njëtë dhe shqiptar. Dhe ne jemi vazhdimësi e Crvena Zvezës Gjilan që ka qenë. 1945, Gjilan është vazhdimësi që... 95. Cilin vend, cilin vit, 95, po dhe të Adelina. Dhe gjëmë ka shtje, kjo shumë interesant. Klubi futbolit Gjilanit, rëthonat, regjimi serb që kanë dikun, jo vetëm sport, dhe në politikë, dhe në kulturë, dhe burgosit e tila, ne po më të arsyshme që atë kulturë sportive, që kanë shkëru, që kanë lutë dhe shumë Gjilanasha dhe shqiptarë tjerë, jashtë, e Kosovar tjerë jashtë qytetit tonë, Gjilani në vitin 1995 e bënë vazhdimësim në asoj historie, të lavdeshme, të bëshme që kanë lujtë figurat njërat futbolit. Po Skifterat? Skifterat ju në vitin 1999 shtatorë. Do të të njëtë në vitë? Ju vitë njëtë i vitë, ashtë atë, tash mujnë me qenë mujtë dalim kosh për pora, adem po nuk kënë më rëndësi tash mujtë javë dita posën, po është vitë 1999, se filloj dhe kampionatin vitë 1999, kampionati Kosovës, kampionati i parë 99-2000, dhe Gjilon në shpesë të rësërijës, gollë i parë, pas përfundimit luftës, dhe gollë i parë shënohet, e shënojnë letari Gjilon i bërim të rëzijën minutën e tretë. Gjilani, Besa Gjilani, është gulli parë që shënuar mas luftës. Do të dalim të këtifozët, ka shumë lejtarë si dritës e Gjilani që i kanë shijuar fanelët të dy klubëve. Ka tifos të dy grupëve që i kanë druar fanelët të tifosëve? Pashtë është shumë interesant, unë në emision para 3-4 vite në medium Gjilani Radio Star, i po ta prezent gjithë skifterat, edhe taborin tjetër ishin skiftera, edhe për hirë të opinion e Gjilanas, unë nuk ishke emision i pa baraport dhe zdo shta mos me majtë emisionin, se në emision kishti gjithë skifterat. Ata tifoz, unë i kumullim për anë, në për autobusën, në përse nësot kanë kalu në drisë, se në kanë gjithë vetën Gjilan. Në për kopton, kanë kalu në dritën e Gjilanës, se së në kanë gjithë vetën, ka shumë tjilë, asë një skifter nuk është po të nuk e kalu në taborin tjetër që për shambull me pikërsnimi, për gjonave tjere. Dhe skifterat kanë kaluar të intelektualit? Rost e tila, pa ma ta janë nuk janë me zemër intelektual. Ata janë zemërën e kanë skifterë. Me gjithat, pas kanë kaluar të intelektualit? Po, ka pas, rost e po ma mi që kanë kalu se edhe aj skifteri që shkon të na, që nuk u konë hija, atë këta u konë edhe kretori i skifterë, edhe dritori i klubit që... Kështë se? Për nështë mos të abomi tash publike, për opinjasë ndoshtas, unë e kom shumë jarantë mirë, shumë mikë mirë, është visë një korqelë, është shumë një djali mirë, është shumë punëtori i palelëshëm, është shumë djali mirë, edhe vlovi tina, Besniku, i kom shumë, këjmë në raportit i këndë mirë, këj derbe egziston vetëm 90 minuta në tribinë, mas tribinës në sitë. Ashtë të vërtet kjo, Adelina? Atër unë nuk kësha dosht me umarë shumë ato që ta është mendimi vetë, saj përket pytis të anë lidhje me tifozat, atër e kësha dosht me thonë që me të vërtet në e kemë disa slogane që i kena përdore dhe nga përloj, edhe jënë prapa të njëtas që i kësha përdore dhe me ta, është intelektual lindë dhe nuk bosh, edhe unë e di që njeve gjyshat nga kalon dritën edhe nga me do nga me alon një pavë tonë, kështu që e thazët një pak ma eret, na e kena botë, kena me alon, kështu që na e kena marë dhe kena me vazhdu të raditën. Nëse flasë për intelektualet, ose nëse flasë për dritën, atër nuk isha dash me nda në periudat të ndryshme, pa marë parasysh kush ka qenë në kuadër të dritës, dirë me tani edhe kush është tash, as intelektualet edhe as drita nuk identifikohen me një figur të vetme. Nëse është një lojtari cili ka lujtë marët në KFC Gjilan dhe sot lunë në FC Drita, atëre e vetë një gjërë rëndësishme që aje ka është fanila që e mbanë. Kështu që unë nuk e bazoj filozofin edhe historin tonë në emra edhe në personaje. Tu mos i përjashtu gjitha ta që në një farë forme kanë kontribu për klubin ose për tifozat edhe qoftë veç me një pjesë marje në stadion. Umejtë bështë të tifozat, se së ne kështëm për përfundojnë.
tifoz, intelektual, më mangup, nuk bosh moshën 30 vjeqare, 40 vjeqare. Tifoz lind dhe vdes. Intelektual lind dhe vdes. Për thëmë një thonjë një akademiku në Shqipëri, po të arrasë në vitin 2000 me najtë aty. Tha, qka studion më rëdjoli isha studion, tha, studio dhe rejtësin. Tha, shtë tarme me qene një intelektual jarëshëm. Tha, ko të ki, tha. Mirë për ka posë së prindin, tha, prindin, tha, qëfar e ki? Tha, shprindin, tha, ka shkollën të fillore të kliman, shkollën të mesme, jo, tha. Stërgjyshjet nëse ka qene i kualifikum. Dhe një pyrë, tha, e mërë të titlën intelektual. Këta janë të veçutër intelektual. Intelektuali dhe logo e pitbullit, aty neve qenve, ka figura dhe qenve që janë të rrugës, për shumë, aty në këdi që ka gjasën. A për të skifterët, om të epi, ta logo, ta të regoj krejt. Emri skifter, skifterat janë kryu kështu. Skifteri sporin hapsirën e vetë është mbëret, edhe zëtron hapsirën e vetë. Kjo ka qenë një arsye pëse një skifterat. Një njësit gurel në kohën e luftës të bia, ka qenë skifterat, ka qenë njësit i maj sukseshëm gurel. Skifter ka qenë i luftës të ushtrisht njëmëtore të Kosovës, i luftës të Preshevës me dvezhës bëjanosi dhe fatë kësisht humë bjetën e luftën e u qëkës Macedonisë, Skifter Arifi, me emër Skifter, dhe ka qenë Skifter edhe Rusi Gjilanit. Dhe me thonë, këtu e në arsye sepse ne kemi lënë emrin Skifterat, edhe gjdo slogan joni, gjdo motë jona, gjdo transparente jona, gdo flamur joni që i pët, gdo sholë jona që i pët, do me thonë e ka përbarë Skifterin dhe klubin e futbolë Gjilanit. Logo e intelektuale, logo e ngom, apo kupton, nuk ka gjashmëri në një orë për këto zhona me bisedu. Sigurisht, jemi duke folur për logon tuaj edhe për skifterat. Morët një akuz nga rivali jo për logon. Jo, jo, po na jam këtu, unë nuk i them unë, i thonë qytetar në Gjilan, unë nuk kem të fund vetëm. Do ta dëgjojmë Adelina sigurisht. Po në Gjilan. Po mirë Adelina. Në rregull, në Adelin më vjen shumë mirë që e përgatit për këtë intervistë. Jo, shumë përgatit fare. Edhe ke marrë shumë informacione. Shumë informacione, unë i kam të marrë. Unë nuk jam një recenzent. Ti orë përgatitun, ty të kanë dërguar të përgatitun, po nuk kanë ushtruar për me folën. Unë po marrë përgatitun se përgatitun koncern. Dëgjoj. Unë po marrë përgatitun. Drita është themelue, pse s'po thuash themelun drita? Ne herë kanë ndërprerë 7 vjet aktivitetin, ka fillu 2 vjet, prapë kanë ndërprerë fillat. Ne herë kemi qenë polet, jo, fuj, ne herë kemi qenë polet. Ne herë turnipia, mos tani prap drita, apo kupton, nuk është morë për opinionin e thon këtu. Unë kuptoj se deri ta dëgjojmë Adelinën. Gjilan është Gjilan. Kur s'kemi ndërprer aktivitetin, çu ky Gjilan që është? As na kanë çuar në pe, as kur çishti domofon, nuk është morë. Deri ta dëgjojmë Adelinën. Çdo mjet të thuj çe bomi në organizëm. Ka zë që folën 4-5 gjuhë. Jo rastisht u çojnë minoritete. Por dorë gjua turke, gjua sërbe, gjua rome, në mesin e juaj. Nuk është morën me për me. Apo kupton, thuni këto gjona se do të leti din opinionin. Ta lëm Adelinën të flasë tash. Dhe unë më befasues të marrin tonë, moto jon çit në voshat në dritore pse janë vjen vosha mund studio. Po se e banalizojmë këtë. Sa jo, sa do të thotë. Ja, nivelin e tifozëris ton. Ta dëgjojmë Adelinën. Për mua nuk është diçka interesante me të zgjuar të fol këtë. Se unë e thash vetë një gjë mirë që e ka klubi është që na kanë rival neve dhe e shoh që mirën tan kohën me neve, ndoshta edhe ato gjëra që neve na duken të parancishme, këta i analizojnë me detaje, se nuk kanë çfarë më bëj tjetër, vjen keq. Po unë ta thash edhe në fillim që nëse duhet më thon diçka për mua, e thon unë, nuk ka nevojë më thon ti. Në mbledhje të dritës, ku unë jam antare e kryesisë, unë e di kush merr pjesë, është një listë, drita e ka një zyre, e ka një hierarki, e ka një person zyrtar, e ka një kryesi, një klub, një grup caktum që mirët me gjana caktume. Kështu që unë nuk të kom pa në herë ty në atë objekt, dhe nuk e di me qëfar guzimi mundesh me më folë që organizohen mbledhjet, se dhe tash është një mbledhje që po zhvillohet në Milan. Unë nuk vim mbledhjet e juaj. Nuk kemi mbledhjen sa di unë në shtetit. Po sot në orat të të mbrëmje. Po pikrisht përderisa nuk je edhe përderisa nuk e din, mos hajde me fjalët ju se ti nuk je ju. Jo, gjuhët nga mbledhjet e juaja. Qoftë ti fozë, qoftë kryesia Adelitës. Se nëse kemi fond diçka për veti. Talem Adelina. Adelina as duke folur. Mirë, nuk ka çfarë problem, por hir të xhinisë. Unë po të kuptoj, nuk ka të bëj kur gjo me gjinin i ndërum, unë nuk e kom i den kush jetë ti, se unë nuk isha skifterat, kështu që mu nuk më bëm përshtypje kur gjo që mu nëshme me botë ti, ose jo, nuk ka gjinia të bëj kur gjo me tifozat edhe me dritën edhe me intelektual, se unë jëmë shumë ati aty edhe mos më falë për gjanat që ne i bojmë, se cilat i bojmë e di unë, edhe nëse unë du me i prezentu, i prezentoj unë. Unë jëmë shumë modestë dhe së për prezentoj se nuk jem nevoj, kështu që
Kurse ja, dhe më do me bu diska të mirë për t'ju bëzën. Me qenë se jemi ka fundi emisionit, Adelin, shumë herë thoni se Gjiloni ndryshën gjyrat. Është një ndërstë jo, unë nuk e thash, unë jam shumë odisë dhe nuk e thash. Intelektualet të irën atës se Gjiloni ndryshën gjyrat. Unë jam shumë odisë dhe nuk e thash, se e di që ka shumë informacion për këtë derbi, nuk kam nevoj mi të regu dikun atë që është derbi maj madhë, adin që është katastrofë për dikun që e shikon futbolin nuk e din cili është. Unë kom arë të me folë për dritën edhe për intelektualt, masak për intelektualt që tashmë edhe janë në një mbledhje edhe të i bo edhe për gaditet që tjera në lidhje me kloj. Kështu që unë muj me thunë që e respektoj edhe e pres një takim të mirë, unë nuk pëdu me u marë me qka bojnë këta, se unë e kuptoj edhe për kuptoj në faktë në lefin e tina që duhet pa tjetë marë që tu e kurion të me lu, e datën saktin cilin muj e prej cilit personaj. Nuk i dini. Edhe prej cilit lojtar. Si dini, nuk i dini. Po, ashtu që është është fakt që ta i kanë ndrur gjyrat, nuk kemi ndruar. Jemi në fund të emisionit. Është fakt që ta i kanë ndrur gjyrat, atëherë kjo historinë e klubit nuk e dini se po na kanë ndërë. Atëherë pyetja, atëherë do të shajmë prapë, pyetja është kjo. Pyetja e fundit dhe shkurt është një rezultat parashikues, një rezultat parashikues. Fillimisht për këtë skanor vonë shihër, edhe po duhet me fol për neve, po më duhet se po më detyron, për shkak të vetë po më detyron se edhe vetë s'kan identitet këta. Unë vetë kisha dashur të thon që Gjiloani është i dritës, edhe qyteti është i dritës, se këta mundi me pa edhe sonte nëse vjen në Gjilan, edhe Gjiloani frymon bardhë kaltërt. Intelektualt kanë me dhënë spektakël edhe urojnë që edhe klubi me kon shumë mirë rezultat, që ka qenë edhe në takimet e tjera. Nderim, rezultati pa shumës? Mirë, vesh për jakë, doni le masë okay. Të përfondim një kronologisht të fundë për fundë. Sa masë shkurë, po shumë shkurë. Vesh përsoj për dritë. O, është Gjiloni i dritës, a dritë e Gjiloni, që po t'i fulle dhe i thash për Gjiloni. Edhe vetëm shkijet edhe Turqelit e qunë qytetin të në Gjilan. Gjithë qytetarë tjerë qytetin e Gjilanit e thunë Gjilan. Edhe mënyrë ligjore, edhe mënyrë kushtetute, edhe mënyrë këtë qyteti ju në Gjilan. Ja, ti jetë në periferi. Nderim një rezultat parë shumë më shpejt. Ju keni shumë madhërus të ardhën për periferis. Edhe ju vetë një të ardhën për Karpatëve aty, nuk keni vendasi. Ju jeni si slavët. Ja, ju jeni slavët. Dhe për i lirët. Ju për një slavë jeni një minoritet, ashtu e ju logaritëm na. Dhe tash po dalim tim. Sa më shpejt ju na, sa më shkurt. Sa më ndrut ngjyrat edhe kemi ndrut ndrut prap. Gjiloni është përgatitur maksimalisht. Skifteja edhe bëri mjoll si rën tjetër. Mas maksimalisht. Edhe ju morr sot me ngjyrvjoce për me tregu që është kjo kozhë. Sigurisht se byri ka mirë bëni. Gjiloni është përgatitur maksimalisht. Skifteja tym përgatit maksimalisht. Motë skifterave është zë i fuqishëm ka qenë gjithmonë. Si tribuna, si në rrugë, si gjithkusht. Na kemi kriju një mentalitet i Kozlogët, një mentalitet kulturës. Na jemi të njëjtë si në Gjilan, si në Prishtinë, si në Drena, si në Drenicë. Na neve halo klubit futbolit Gjilonit transparentat nuk kanë shkuj, flamurat nuk kanë shkuj. Për dytë i fosë nobilesh, fëqinjive tonë nuk kanë shkuj transparentat një kanë bërë. Tudna, rezultati para shikus për fundë. Rezultati është 3-0 për Gjilonin, nërë 3-0 nuk e pranojim rezultatin, asë një pikë nuk e pranojim, se na jemi shpion të tonë, ne jemi domaqin, ne jemi një koqerë. Po veç që mos afërmë takimin e të dhjetë. Ta janë Gjilonit, që s'po duha semre mi apërmen. Sa tribuna kryesori i takon intelektualve këtë herë, se janë vendas. Janë vendas këtë herë. Këtë herë, me short federatës janë vendas. Ndeshe e rodhas ne janë vendas. Edhe ma mirë se s'ka në shikus më të gjithë. I falenderoj shumë qeshit sonë të me mua. Skifterat janë shumë dhe... Falenderit atë linë, falenderit ndërim, përfundoj. Shqyqër që ka dhënë rasin e herë me full. Ata burrat e jush, debati, që ku zderuar debati në studion e arenës në baran, ju shkini burran shpe, nga studion e arenës do të kalojmë në arenën në Shqipëri, aty ku në stadiumin Elbasan Arena, për disa qasët do të njësë ndeshja në dërmjetë Skënderbeu dhe Dinamo Zagrebit, do të ndjekim kronikën.